Zoti është shqiptar. Banderola në Air Albania tërbon serbët mesazh i turpshëm. Shqiptarët ku do ndodhen kanë festuar pavarësisht rezultatit 0-0 që kuqe zinjt morën në Air Albania i faro. Nata ka qënë historike jo vetëm se Shqipria u kualifikua sërish në një tjetër kampionat e Europian, por sepse zuri vendin e parë në grup me 15 vjetë po aqë sa Republika Tseke, por me gola varaj më të mirë. Me gjitha të, kjo gjë duket se nuk ju ka pëlqyër as pak serbëve të cilët kanë gjetur sërish një shkak për të komentuar për keqë kombëtaren dhe tifozët shqiptar. As 15 pikët e grumbulluara, as vendi vendipar dhe as super gola të shënuar nga kuqe zinjt, dhe u reklamuan nga UEFA nuk hynë në sy të serbe, por ajo që të roqë vëmendjen ishte banderola në Eir Albania ku shkruaj se Zoti është Shqiptar. Një mesaj i turpshëm bëri gjiro e planetit, ledzohej në titullin e kurir. Tifozët Shqiptar brenda një kohet të shkurtër kryuan njësër skandalesh, dhe para se të digjnin flamurin e Serbis, kanë vendosur edhe një pankart që sulmon të fen, kishën dhe zotin, shkruan medium i njohur Serb.